Mediterranean specialty foods. Bëj vesës një nderë dhe shko të blesh aty. Aty ku I gjeni të gjitha në një vend. Buk të freskët, mishqingji, viçi, pule, peshku, djath, ullin, erza, fruta dhe perime me çmime të voliqme. Keri aftë me porosi me ushqime mesdhetare, shawarma e tjera. Mediterranean, shije dhe knaqësi vetëm për ty.